voce del popolo. Pasojë një me gojën plot, zëri popullit. Oj, me një sërbeja oqim zërin e popullit. Ekspertët Gjermanë, Istria është shumë e shtrejnë. Zgjidhni vlerën, vlerën e bujarës, qërinët. Po që vlerë të zgjidhin, mëre, vlerën e shtrejnë. Shkoni në kramë, sa tje, ka lezet. Kanionet e holtë, sa tje, oh, oh, oh. Pull me qull, qull me pull, pull pa qull. A tje ka lezet. Jo këtu, që shkë mua petë? Zgjidhni vlerën, është shumë e shumë shtrejnë, ka lezet gramë, shëlla. Në gramë që dha, pe, po rruga për të shkuar në Vlorë, mërke Lungomarja, është një rrugë. Një të thoshtë e bujari ma. Por në fakt, e keni parasysh Gramshi për para 4-5 viteve? Ashtu rruge, si rrugët e dikurshme të Gramshit, se sot është mirë. Nuk po besoni. Urdhëra. E populli dashur. Shkova në Vlorë këtë fundjavë, po ç'të shikoja. Ure, kishe më shumë dritë. Kishe hapësirë. Thash, ç'a ka ndodhur ja urdhëro? Kishe prerë pishat. 10, pse 10? Po sa 30, pse 30? Po sa 130, pse 130? 200 pisha ishin prerë. Po pse mos të pritën pishat? Të bëhen pis njerëzit, atje tani ç'a ndodhte? Rrinin zojt. Duke ndenjur zojt, lëshojnë ai glas, edhe i binë njerëz në kokë dhe për këtë prandaj thanë ata, ta presin. Ta presin pishën, se bëhet pis populli. Po, ç'të keqe ka në fund të fundit? Ç'a do bëjmë? Vrasim zojtë, presim pishën. Pastaj, po nuk u shpenzua çik para, nuk rilind paraja. Se kemi për shembull i famshëm, i madhi, Arben Ahmuti. Më falni, ju kërkoj ndjesë nga goja. Hiç mendim. Arben Ahmuti, më falni, Arben Ahmetaj, mori aq shumë para. Sa mund mori, dhe shpreje shumë kështu. Vodhi aj shumë para, sa mund të mbjellësh pyllin e Amazonës nga e para. E të fuzësh dhe majmun brënda ma diktat parlamentit. I hedhë gjithë brënda atje dhe bëhet një pyll i bukur. Po mirë, më nuk arritë kuptoj. Po si mundet të presësh ëndrën. Ëndrën e shokut e Dirama. A i tha të mbjellën pishat këtu, tha. Dhe këta ata shi, kur e thot shoku Rama, këta ja presin deri në Rëz. Si mund t'ja presësh shokut Rama deri në Rëz pemën që ai vetë kërkoi? Nëse s'm vjen të qaj për këtë tempo. Shiko, kalojmë në një temp tjetër. Kalojmë aty ku ne vdesim. Ke heroizma tona. Heroizmi popullit shqiptar. Shikoje sa heroik jemi neve.
E pa se ç'bëhet këtu në Mamurras, në Lumin Droj. Aty ku është arkinatura, aty ka vetë denoncusi më. Ky që denoncon dora ç'bëhet, ka lënë makinën aty, tha. Po filmonte, po ecte vetë me makinë. Që do na tregoj, shikoj, nuk ecet kështu. Jo me 30, ec me 120, më kupton vllai, do të shpërndash ujin. E kupton ti se çfarë inteligjence e madhe artificiale është kjo, ha? Vetë inteligjenca artificiale nuk e kap dot këtë. Është si punë, çfarë them, ula, dëgjoj çik inteligjenca, ai vetë që dha shembullin, se ai është shembull më vete, dha shembull që mos kaloni këtu, se këtu po bëhet nami, njerëzit kalojnë. Do thuash diku e diti që unë di, po unë e di se sa di ti, se për këtë jam vënë këtu. Me thonë se sa di ti. Inteligjenca artificiale këtu iku për leshe, di çfarë bëri inteligjenca artificiale? Vajti në Elbasan, se vetëm atje dha ka kablo. Atje do varë veten. Vari veten inteligjenca në Shqipëri. Se besoni, shikojeni. Pat inteligjencën artificiale. Iku inteligjencë artificiale. E vari vetën dhe kjo në Shqipëri. Nuk i rezistoj asa jo, nuk i rezistoj do t'i të vëndi. Se këtu është tamam është një vënd që thonë, unë vdes për atë vënd. Erdi dhe inteligjenca, vdish dhe ajo. Kemi një aty që janë jo inteligjente, po këto e hanë inteligjencën dhe gjallë. Që një farë dhe një nga me Franceskën, e di që u bëjnë apo jo? E di që u bëjnë apo jo? I ka se pona gjuajna. Shëja, censi në bujqësi, databazë të dhënash për fermat dhe gjethët. A e shikoni, moj Delinda. A e shikoni, more shikues. Tani ka ardhur momenti që të numërojmë edhe dhent, edhe pulat, edhe gjelat, edhe lopët, edhe dhit, Delinda. Atë gjitha të ti numërojmë. Po pa tjetër, moj Francesc, pa tjetër që do ti numërojmë se fshatari është duke bërë pallariu. Mban dele, mban lop, mban dhi, mban cjap. Mirë po taksat. Doja pagojnë shtetit, apo që deshe? O, Delinda, kush do t'i mbaj këto pula, këto gjela, këto dele, kush? Se ne e thamë dje, Shqipëria përshpopulohet. Nesër, do t'i tregojmë edhe për platformën e Serbit Vaso Qubrilovic për metodën e ti të shpopulimit. Dhe njëra nga to është mërzitjani shpirtin njeriut. Ndërsa sot me dhimbjet madhe, do t'i tregojmë edhe fshatra që janë fare bosh, po ajo që është edhe më e dhimbshme është fakti që institucionet shpirtërore si kishat edhe xhamiat janë fare bosh dhe nuk ka më ku shkon një lutje. Ka ardhur momenti të dashur shikues të xhadave të ndiqni shpopullimin e Shqipërisë edhe nga ky këndvështrim. Ndjekim. Në këmp qëndron kisha e fshatit Bezhan, e cila duket se qëndron si një relike në këtë fshat. Do të ngjitemi lart për të parë kishën. Ndodhemi brenda kishës, e cila, sikur se duket, është e pamirëmbajtur dhe ne jemi në katin e dytë dhe shohim në të gjithë
pjesën e kësaj mure të rrëzuar, tavani i cili ka ndaltrarët, ndërsa në pjesën poshtë të kësaj kishe shohim disa ikona të vendosura në përparmakët e dritareve. Nëse shohim lartë, shohim gurin, në të cilën është vendosur data e ndërtimit të kësaj kishe në vitin 1912, po hym në katin e parë të kishës. Kisha e fshatit Buhal, e cila është pallur dhe trashëgimi kulturore. Sigur se shihet, kisha është e vjetër dhe nuk ka një prift. Nëse do të ishte, do të kishim një lutje për priftin, i cili të mbante një mesh apo të jepte një mesazh për njerëzit që janë larguar, apo të bënte një lutje për këta pak banor që kanë ngelur për të mos ikur dhe për të mos e lënë vendin e tyre. Për ata pak banor që kanë ngelur me lutjen që ata që janë të mos largohen, ndërsa ata që kanë ikur të kthehen për t'i dhënë jetë fshatit edhe për ta mbushur kishën me besimtar, si dikur. Tek xhamia e fshatit Melic, do provojmë të hymë në xhami. Me sa duket, mungesa e njerëzve dhe besimtarve të fshatit ka bërë që kjo xhami të mbyll derën. Mbrëm këtu tek xhadat, natyrisht nëpërmjet aktivistit të shoqërisë civile Aulon Kalaja, ne denoncuam manipulimin e rezultatit të censusit. Ja, prit, ta bëjmë pak kështu si më të kuptueshme, më të thjeshtë për shikuesit. Ime mirë shkoqite ti shkërmoqe si të vjet aty. Po ka një përpjekje nga shteti shqiptar për të manipuluar shifrat dramatike të shpopullimit. E thash mirë se e theksova dramatike. E ke qarë, po i futet cik dramacitet, lot, qure, vajrë, shket, kolaj. Po mbrëm këtu tek xhadat, unë thash që u bën 2 muaj që ka mbaruar procesi i numërimit të censusit. Pra, censusi është i përfunduar. Po pse nuk del ky rezultat? Unë jam vrikose me. Po të shia zjeti dramatike e bëra qik dramatiqu e unë. E mirë, ja të thot motra një lajmë të mirë. Lajmë mirë? Deshkri qërëshor, nuk ka rezultat për dalë, për gatitu. Ska rezultat? Të shikë këte lajmë të mirë ti e more nga lartë apo nga poshtë me mëtre? Shi mëtre, se nga lartë, se nga poshtë, unë u alakata një qike, nuk e mora vesh, po ditë të them që është konfirmuar, mëtre. E konfirmuar? Konfirmuar, po së më besove mua mëtre të tende, ja shikoj e vetë. O, Juli, a i konfirmoj qikë të da ja, besojmë ne? Një plagë e madhe mbetet censusi, ju e patë shumë mirë që shpallja e censusit ishte me trumpetat të mëdha, por nga ana tjetër ata e shtyn afatin për shpalljen e dhënave të censusit. Pyetja e madhe është pse bën këtë, sigurisht që dhënat nga terreni janë demoralizuese, janë munduar ta qepin censusin, por nuk ja kanë dalë dot për të nxjerrë shifrat inkurajuese që kërkon qeveria. Unë po ju sjell një rast konkret nga Malësia Madhe. Grua e një miku tim, e cila ishte pjesëmarrëse në intervistimin e censusit për personat në terren, kishte bërë një pallat dhe në intervistat që dilnin, nga 76 persona që kishin jetuar në atë pallat, rezultonin diku te 32 persona aktualisht që ne flasim. Ndërkohë kur i kishte dorëzuar të dhënat tek shefja e saj, i kishin thënë që nuk janë të vërteta këto të dhëna.
ajo kishte bërë debat, mirë ishte thënë shefja, po të paktën shkruaj që jetojnë 52 persona në këtë pallat. Pra, kur kemi një kampionim të tillë nga malësia e madhe, imagjinoni se çfarë ka ndodhur edhe në qytete të tjera. Për të parë, nëse janë publikuar rezultatet përfundimtare të censusit të bërë në 18 shtator të vitit 2023, ne tani do të hymë tek faqa e Institutit të Statistikave. Nga sa po shohim në këtë faqe, nuk janë të publikuara të dhënat përfundimtare, ndërkohë në këtë faqe është një paragraf ku thuhet se kur do të publikohen të dhënat. Në këtë paragraf tregohet se në qershor të vitit 2024 do bëhet lançimi i rezultateve përfundimtare të censusit në nivel kombëtar. Çka do thotë se të dhënat nuk janë hedhur akoma. Duke qenë se në faqen zyrtare të Instat ne nuk gjetëm të publikuar të dhënat, do t'i drejtohemi Institutit të Statistikave. Pse nuk ka dalë rezultati i censusit, i cili ka 2 muaj që ka përfunduar? E kemi planifikuar në muajnë qëshorë për të bërë dalin e rezultateve publike. Po pse? Po sepse të dënët janë dhe temi 1 milion e kusurit, rekordet si da të pasdojnë, të rizikohet. Ka një procedurë të tjilë dhe në të që është bërë gjithmonë, për shtë shëra parë. Se kanë kaluar 2 muaj dhe kjo është arsyeja që ne kemi ardhur këtu dhe akoma nuk ka dalë rezultati përfundimtar. Në të gjokë, do të temë, neve kemi shpalur dhe kemi bërë është në strategi që shkuar në gjitha vëndet ku do të realizosh ti që jetë të dhënët që para 2 vjetës jam të alifikuar që të shpalur në muajnë qërshorë, nuk është për të në shpikëm tani. Dhe nuk është hera parë, për të neve kemi bërë 3 censë në Shqipëri pas viteve 90. Të dhënët ja përpunuar edhe më vëndë, të herë me që janë me tablet, të dalin 6 muajt pas përfundimit të censit. Në censin tjetër, në 2011, që unë kam qenë ende, pa ty kam qenë, të dhënët kanë dalë edhe më vëndë, të ta 6 muajt pas përfundimit të rezultateve, sepse dhënët kanë qenë të tërë me letër, dhënët me letër janë hedhur në kompjuter, janë marë, janë përpunuar, janë pastruar, se ka gabime, ka lojdoj gjera që dojmë regulluar, janë procedura dhe temi standarde të IT, që merë, dhe pasimit dhënët, dhe pasat bëhen gati dhe si kombinohen dhënët që të darin, dhe më të numrit për përfëzis, me shkuj femra, me mosh, me tjera, ke pra që besori ka gati 100 pyetit, dhe më të janë shumë vërë apë të tila përpunohen, nuk është janë ka shkullaj që për ndahe. Kur thoni pastrimi... Këtë herë në qershor, janë më shpejt në gjithë tenset e tjera, nga dy tenset që janë përë para. Kur thoni pastrimi të dhënave, çfarë nuk kuptohet? Pastrimi është procedurë statistikore, dhe më thonë aty ku ka gabime të dhëna është letemi. Po me për afërsi, nuk ka një shifër nga kash edhe pse kanë kaluar vetëm 2 muaj, sa mund jetë popullësia? Nuk ka shifër, është një procedurë tjetër komplet statistikore dhe cila nuk merret me shifër në vetë, nuk del shifra. Dhe më thonë, ajo që del që është shifra në fakt në vetë vetë. E pra. Po të themë, është shkruar në strategji, në dokumenta, në gjithë faqin e istate, po të të kërkosh dhe gjesh dhe më thonë që është. Nëse shkruar që zonat publikojnë qeshorë dhe nuk kanë i... Dhe nuk është se bëjnë vetëm ne këtë në Shqipërit, të tojmë, jo. Nuk është ka që tjeshtë, dhe më thonë, në gjithë si bëna dhe 3 milion shqiptarëve, po themi, dhe ti marrë s'ka një qipë vytë për se cilin, dhe se cilin familje, dhe ti përsh gati dhe ti nëzirë është për ka shpejt kohë. Nuk është se bëjnë vetë ne, dhe s'bëna s'kush. Ndërkohë do të hymë të shohim se sa ka qenë popullsia në censusin e vitit 2011. Popullsia banuese gjithsej e censusit të bërë në vitin 2011 rezulton që të jetë 2.821.977 banor. Ndryshe nga censusi i vitit që lan pas pra censusi i vitit 2023, censusi i vitit 2011 ka zgjatur vetëm 3 javë, edhe pse popullsia ka qenë më e madhe. Ndërkohë, censusi i vitit 2023 ka zgjatur për 6 javë dhe risi ka qenë përdorimi tabletave, pra heqja e letrave, çka do të sillte edhe një rezultat më të shpejt të daljes përfundimtare të dhënave të censusit. Pra, në epokën digitale, në epokën e inteligjencës artificiale, në një vend me një sipërfaqe vetëm 28.000 metra katror, me një popullsi jo më të madhe teorikisht se 2.8 milion banor, na u dashkan 8 muaj për të marrë vesh se sa banor ka Republika e Shqipërisë. Edhe romakët në kohën e Krishtit e kanë nxjerr rezultatin e censusit në Izrael më shpejt deri. O Francesca, u kam përshtypjen që një nga këta punojësit e censusit, anëtarët që shkon edhe numëron, në një pjesë më të madhe të Shqipërisë besoj se i është dashur vetëm një ditë për të numëruar 15 fshatrat të Shqipërisë. Egzagjerove çik tash. Egzagjerova unë? 15 fshatra, 5 mirë, 15. Thank you.
Okej, okay, ta shpjegoj motra jote shkurt e shkurt e shpejt e shpejt që ta marrësh vesh. Është duke shkuar për në Erset ky antari ky numërusi i censusit? Po. E, shkon atje për në Erset, rrugës për në but, pyet një fshatare dhe i thot: "Ore, sa banor ka butka?" Ja thot ai sa banor ka, zbret poshtë për në milic. Nënt banor ka milici. Ashtu, ë? Po. Edhe di kush është më duket, se midis këtyre nënt banorëve ka një krye plak. Po. Edhe mua kjo loja e fjalëve krye plak më pëlqen shumë, se në fakt ky krye plaku i lagjes është më i riu nga gjithë këta të nënt. Po, jemi pranë epokën digjitale, jemi modernizuar. Krye plaku nuk do të thot nga fjala krye plak, edhe duhet të jetë një njerëz i madh në mosh, i moshuar me mjekër të bardhë. Krye plaku mund të jetë edhe një adoleshent, më jo, një çmëri tipuror simpatik. Po, kthehemi pak tek milici, pra tham që numërimi këtu ishte 9 banor. 9 banor ka milici. Ja ku e bëri censusi. Zbret më poshtë pasaj? Edhe aty. Në Bezhan. Në Bezhan, po të veshte në Bezhan dhe të hedhësh këmbën në Bezhan, ose antari i censusi që shkon për të bërë numërimin, atje nuk ka qenë që ti lej, e jo mo banor. E kupton di që atje të merë mali për të parë një njeri me sy? Po të merë mali, ma të merë mali, ma. Jo, Francesca, shqyqy që je gjallë me shqyqy. Të merë mali. Delinda, aq e trisht është kjo që po themi, sa do që ne po e trajtojmë me humor, sa që më vjen në mend vetëm ajo pralla me ujkun edhe me gomarin e shkret, që thot gomari, o, zot, të bëje ti e të ëndër, e dijet të ti? Së më kujtohet, ma kujtoj një qik. Ishte ujku duke shqyër gomarin. Woo, e si, se, gomari shkret, ma po e shqyën të, si po e shqyën të? Nuk e di se këte nuk e kemi të konfirmuar, po gojë dhëna të thonë që po e shqyën do me bëham dhe ujku gomarin. Edhe gomari, nga që nuk kishte fuqi që t'i shpëton të ujku, s'kishte më as një loj rrug dalje tjetër, edhe vetëm mbylli sytë edhe tha, o, zot, tha bëje që t'jetë ëndër. Kështu është edhe kjo mabde të deli. Që të më thonë shikue si tanë, o, zot, bëje t'jetë ëndër, ne do t'a ilustrojmë tani me disa pamje të disa fshatrave, po shfarë, pamje bruto, ashtu si që kemi gjetur edhe ne. Le ta ndjekim. Po udhëtojmë drejt qytetit të Ersekës dhe ndalesa jonë e parë do të jetë fshati Bezhan. Ecim. Ku jemi këtu? Butkë. Ku janë njerëzit? Pa njerëzit aq fshat është këtu. Sa? Ai një 10 shtëpi, 12 shtëpi. 10 shtëpi, po ku kanë shkuar? Po të tjerët kanë ikur, janë të rinjë në Greqi, në Gjermani, nga do kesëm. Po pse kanë ikur? Vetëm për punë. Me çfarë jetoni këtu? Ja, vetëm me këtë blegtorin, çik bujsi. A ka shkolla, ka qendër shëndetësore? Pa shkollë, pa qendër shëndetësore, pa rrugë jo e pat. E solën çakullin aty. Mbeti, asnjëri sa. Bashkia vetëm për fushat e ke parasysh. Kjo ishte për fushat. Për fushat. Ju votuat. E çfarë do votosh? Ne jemi duke shkuar për në fshatin Bezhan. Është la? A në Bezhan s'ke njerë i fare. Fshati pa banush. Po pse? A, ka nikur komplet. A ka ikje të rinjve këtu? A ka braktisje të fshatrave? Ka pra, braktisje të fshatrave nga të rinjtë, se të moshuarit s'kan ku vinë. Po dhe të moshuarit po t'ishte e mundur do iknin. Se nuk janë të kënaqur nga politikat. Ka mungesa e politikave, nëna kanë shtypur vërtet të huajt, që e prishën Shqipërinë e madhe, e ka të ndisën kaqë. Ku i ke? Me shkotë lartë dhe asë një në punë. Ku i ke? Qupa tani mund t'ikë një Gjermani. Po të të rohen se ka unë bëshpresë. Ka unë bëshpresë, ka unë bëshpresë. Si e? Mirë, si e një, si du kini. Ku përshko? Në shi, ja t'i kulosi. Ku është qëndre fshatin? Ja, aty në biteke. Sa banor ka fshati? Banori 10 familje janë. Po ku kanë shkuar të tjerë? Të tjerë kanë ikur. Po pse? Po çdo bën këtu në fshat. Çfarë bën me çfarë merren? Hiç, ja me ca blegtori. Ko, për fshat ja e pe rrugës jesh. Rrugë jo. Ja jo. Si po shkollë ka? Shkollë jo. Të rinjt ku janë? Ikën të rinjt. Ikën, çdo bën të rinjt. Ku janë njerëzit? Po. Po më shpira janë. Po janë 10-11 shtëpi. 10-11 shtëpi, po pëse ka që pak? Po ka nikur. Ka të rinjë këtu? Të rinjë, po të rinjë ku të rinjë pako gjë. Pse ikin, si me ndonë ti?
Çfarë mungon? Këtu mungojnë të gjitha. Shkollë keni? Shkollë jo, se s'ka fëmijë, pse të themi. Ku janë fëmijë? S'ka të rinj. Tek shkolla e fshatit Butk, që sigur se shihet, është e mbyllur, pasi këtë gjë. Në i tregon edhe Çelsi, i vën portës së kësaj shkolle. Ashtu sigur se thanë dhe banorët, këtu nuk ka fëmijë. Këtu jemi në qendër të fshatit Butk, dikur një fshat shumë i madh dhe i populluar, ndërsa sot, ashtu sikur se e pojnë edhe banorët, është një fshat i braktisur nga të rinjt dhe i mbajtur gjallë vetëm nga mosha e tretë. Ku ka të rinjme? Ku kanë shkuar të rinjt? Emigracion. Së shdo anë këtu, me dy lopë të rinjme në këtu. Ku i ke fëmijë ti? Unë e kam Gjermani, një Greqi. Po pse kanë ikur ata? Po ikën se shdo bëni këtu e shqart bëjtu, ka punë. Njerëzit, sikur se shikoni, janë shumë bujarë. Nëna na ka përgatitur një qese me mollë dhe me karamele. Greke, jo. Nëna, shumë faleminderit. Ku janë njerëzit? Sta gjë, ju lutem. Njerëzit kanë ikur. Po pse kanë ikur? Nga fukaralliku. Për një jetë më të mirë. Po, kur nuk mundesh këtu, ku mundesh? Këtu nuk ka asnjë gjë. Me çfarë jetoni këtu ju? Me ato dy bakti që kemi dhe lekët që na dërgojnë nga djalin që kam. Një e kam në Gjermani, tjetri priti këtu për punë. Priti për punë, se unë kam sy dhe shikoj. Më ka ikur edhe i vogli tani 3 muaj, se çfarë do bëj këtu, çfarë do unë do ta mbaj. Unë jam e smur për vete. Më duhet një fëmijë ta kem këtu. Është shumë e dhimbshme të dëgjosh një nën që me lot në sy thotë që më duhet një fëmijë që ta kem këtu. Më duhet një fëmijë, se nuk kam, nga t'ja mbaj. Kujt i them unë, kush do më gjendet më mua këtu? Rruga për të shkuar në fshatin Bezhan, sikurse e pati, ishte shumë e vështirë. Ne kemi ngecur në këtë pjesë të rrugës këtu. E kemi të pamundur të ecim me makinë. E vetmja gjë që do të bëjmë është të kthehemi mbrapsht dhe të kërkojmë ndihmën e fshatarëve, të cilët shpresojmë që të gjejmë ndonjë në rrugë për të na çuar me kafsh drejt fshatit Bezhan, pasi rruga këtu është shumë e keqe. Pasi makina jo na la dhe kemi ngecur në një rrugë plot baltë, ne po na vjen në ndim një makinë tjetër nga fshati Melic, ai do të na çoj lart në Bezhan, pasi vetë ne kishim të pamundur për ta arritur në atë fshat. Provojmë me këtë makinën tjetër. Deri në këtë pjesë të rrugës ne mundet të vinim me makinë. Pjesa tjetër që na ka ngelur na duhet ta bëjmë në këmbë për të shkuar në fshatin Bezhan, fshat tashmë i braktisur ku nuk ka asnjë njeri. Ikim. Do kalojmë lumin për të ngjitur lart në fshatin Bezhan, unë do laj duart edhe çizmat. O, po, më mbushkëm pa me ujë. Jemi duke ngjitur shpatin për të shkuar në fshatin Bezhan. E vetmja mundësi ishte në këmbë. Pas 30 minut tash ecjesh në këmbë, më në fund arritëm në fshatin Bezhan. Ky fshat në kohën e diktaturës ka pasur diku tek 70 shtëpi. Ndërkohë me ardhjen e demokracisë, fshati ka filluar që të shpopullohet dhe ka ngelur diku tek 30 shtëpi. Ndërsa sot, sikurse e shihni, fshati nuk ekziston. Jo vetëm që është boshatisur, por është rënuar. Sikurse duket, ky është një fshat fantazëm.
ndërsa godina që shihni pas shpinës time është pallati i ish oficerave, pasi sikurse dihet, fshati Bezhan është fshat kufitar. Fshatin Milec të rrethit Kolonjës, një fshat që dikur ka qenë i populluar, ndërsa sot banorët thonë se ka ngelur vetëm 4 familje. Sikurse e shikoni, mbas shpinës time ka godina të cilat janë të boshatisura dhe të rënuara. Mirë. Sa njerëz ka këtu me nënë? Po që thot nënja, dy, këtu katër, dy janë, një familje janë ata, dy vlezër janë, një gjagja edhe baba e tia, dy. Edhe dy familje janë dy vlezër dhe ata, asërive dhe kujtimi, edhe në dy pleshtë. Janë edhe tre aty më lashtë. Nën persona gjithse? Aqën. Po sa ka qenë më përpara kur ke qenë tjera? Ulire sa ka qenë 60-70 shtëpi ka qenë. 60-70 shtëpi, kishte jetë fshati? Jetë, shkolle, vatur kulture, të terat mira. Një themjerie, të terat mira. Po tani qëfar ka? Po tani i gjeska, shëtemja, i gjeska. Unë i kam të aratisur me një la fëmijë, një kam jashtetit, së kam këtu. Se të ka nikur fëmijët jashtetit? Ga e mira ka nikur. Nga e mira që ishë vendi, miri përzuri vendi, ja këte, do të thua... Vetë lanë vetëm? E me lanë vetëm, se nuk kronin do të të me së të ronin. Ishte në punë, djali e nëzorën nga punë, lere mos më... Ku ka nikur? Po lere. Po pse ishë... Po ikën, se si mbajti vendi, ikën, punë s'kishte, para pakë, në së të ronin. Ja këshua, e benë fshatin. Edhe njërzini përzunë, lere të lejmë, qeverit e liga e përzunë Shqipërinë e bënë copë. Nëne, me qëfar jetoni juve? Neve, me që jetojmë, ne kemi djallën në Australië, qupën në Amerikë, edhe në tërgojmë. Ju tërgojnë ata? Pensionët në angreneve të kooperativave, që në japin nga 120.000, i laqe marim 200 në muajtë. Plakun e kam të smorë me 200.000 në muajtë, i laqe. Qëtë hamëni? Të rinë, tu ka nikur. Ku kanë shkuar? Amerikë, Gjermani. Po pse ka nikur? Se mbetën fugarinë. Nuk kanë përkraje nga shteti, nga rama, që kur të qëporet, të bëjë dhef. Kështë ndihim në sëpëndot e sëpëndot. Bërëtat që vinë, kur më të qofshin kështu? Kur? Kur? Ishte rinia këtu me të bëfshan, me fizomonike, me gërnete, me valzime, ajde, e me një kengën qatë tje dhe dilin fund. Ajde, ajde, jo. Ta një sot nuk ka sot? Po, jo, s'ka sot. S'ka fare me ja, jo, edhe ky, kur ti ki edhe ky. Ju, sa është pensioni juaj? Po i që me qyqe që zë, usë mura, i minja leqa, ato i lachet pa leka. Ta një marrë me leka në 120.000, 120 i marrë asho po ikin, edhe më shumëve në ilacet, për zotin. E, mirë. Si e kaloni kohën të? Po, si të ta kaloni më gjantë?
Që erdi fati jonë të një? Ja, me të keq, me të vojtur, të lenë mësirë të fatit. Dashtë zotë i më shoftë kjo kohë për juve. Me kë jeton ti? Me gruen. Vetëm të dy? Vetëm të dy. Sa fëmi ke, ku i ke? 4 fëmi. Pse janë larguar nga këtu? Qatë bëjnë këtu? Shkollë jo? Ambulancë jo? Rrugë jo? Sa shpi ka pasur më përpara ky fshat? 63 shpi. Me parafërsi sa banor? 280 banor. Sot sa banor i ka ngelur fshat? Sot llogari 3 shpi nga 2 6. Ky është 3 nga këta banorë. 9 persona. Po. Kur vjen puna për vota që një herë 4 vjet, trena e ka qëllë fatrom ato i për të bërgjaten, asë njës e ka bërë. I soldi 3 ditë para zgjedhjeve, i lam fatromat aty po të satë ke e stala, i ken të nesme në baruan zgjedhjet, erdi i mori fatromat ati. 4 vjet. A keni krye plak? Ja. Ti e ka qëri, pse ke pranuar ti e shkrye plak? Sepse nuk ka banor të tjerë, janë gjithë pensionista, jam i vetmi i ri në fshat. Kam menduar dhe unë të iki, sepse dhe këtu ja fëmia nuk ka ku të shkojë në shkollë, një rrugë, një kopësht, çdo gjë, nuk ka asgjë. Si kryeplaku i fshatit, çfarë ke bërë ti për këta banor, këta nën banor që ke? Unë gjithmonë shkoj në bashki, në komunë, ankohem për problemet e fshatit, por asnjë nuk më dëgjohet fjala. Firma që po shkatron fshatin tokat e banorëve, të gjitha, jemi ankuar në bashki kudo dhe akoma nuk janë marrë masa. Kullotat, probleme, nuk na japin, me leka dhe prap nuk na japin për të kullotur baktin që ne jetojmë. Dili, të bësh avokatin e djallit sot? Po ku ka nevoj djalli për avokat në Shqipëri? Ti realisht mendon se djalli ka nevoj në këto momente për një avokate si puna ime? Po jo, moj Francesca, e ke gabim, e ke totalisht gabim, sepse djalli në këto momente është në kulmin e qefit vet. Djalli në këto momente është në kulmin e eksitimit vet. Me këtë platformë shpopullimi që po ecën aq shpejt, aq mirë, aq bukur, sa asaj vet nuk e kishe imagjinuar kur. Por çfarë thua kështu, moj Francesca, po je në Terezi apo si më? As turku, as serbi, as greku nuk kanë mundur ta shpopullojnë kaq shpejt këtë vend sa po shpopullohet në këto 10 vjetët e fundit. Po, ke të drejtë. Deli, pa dolin që nga skaleta, më duket, e do të ta bashkoj, ha? Ti do bësh avokatin e djallit. Po. Më falë, Francesca, në regull, po, atere, po mirë, ja, po bëj avokatin e djallit, tani po filloj të jem avokate. Tani, ju, si ka mundësi që kapemi me 2-3 zona turistike që janë aty në kufi? Po tash është normale, vëndi ka lëvizje demografike, ka ndodhur në vëndet e tjera, ndodhe dhe këtu njerëzit ka nevoj të shkëputen, pra të lëvizin nga zonat të thella malore të ftohta drejt zonave të ulta bregdetare me klim të ngrohtë. A, po, okej, mirë, dakord, është vërtet kjo, ka lëvizje, dalin nga zonat e ftohta, vinë të zonat e ngrohta dhe me që e do me këto atrakcione turistike që thua ti, ja, po të marë për shumbull një fshat që është Perl, është shumë i bukur, është fshat bregdetar, Vorozen quhet, është në Kavaj, në Golem, deli, po, është një mrekulli, afër detit, aty edhe banorët që kanë besuar të ëndra e turizmit, kanë bërë ca vila të bukura, të investuara, nuk di ç'të them, vetëm duhet ta shohësh që ta kuptosh. Shumë bukur, atëherë unë vazhdoj të jem akoma avokate e djallit në këto momente. Bukur e the, e përshkrove shumë bukur plazhin. Okay. Tani pse më thua që bosh popullohet Shqipëria? Sepse është bosh. Vorozeni është bosh. Për shkak të shpopullimit të Shqipërisë, edhe ky fshat, ky atraksion turistik kaq i mrekullueshëm është bosh, Delinda. Edhe e di shumë mirë që nuk do të mbesosh as ti edhe as djalli, kështu që më mirë le ta ndjekim. Sa banor ka fshati Vorozen? Fshati Vorozen ka gjysepo. Sa ka aktualisht? 1000 banor, 1500. Sa ka pasur më përpara? Pas 4500 banor. Ku janë banorët? Banor kanë ikë, tritë kanë ikë gjithë punën e Italia, shtetet të gjitha. Po pse kanë ikur? Pse është braktisur fshati? Po braktisim se ekonomia më të bëj punë vetë. Të tjerë kanë punë vetë. Ton jam i ardhur për vetë ky vend këtu. Po pse ke ardhur këtu? Se ka qenë vini më, është vini amël, o vini mirë, vini butë. Cilat janë të ardhurat tuaja këtu? Po, unë nuk punoj këtu.
punoj jashtë. Trejt keni gjithë në Itali. Po pse kanë ikur dhe nuk punojnë këtu? Ska punë këtu? Punë ka këtu, pa mojnë hajdutnit, korupcionin. Ku i ke fëmijët? Në Itali. Asë një fëmi nuk e këtu? Shka në sendo. Me kë jeton? Me grunë, me gjiptarën. Vetëm të dy? Dhe vetë. Ajo që të bie në sy në fshatin Vorozen është se banesat janë ndërtime të reja të bëra vitet e fundit. Banorët i kanë ndërtuar dhe nuk jetojnë në këto banesa. Ne do të shohim nëse banon njëri në këtë banesë. Sikur se duke, dera është e mbyllur. Këtë na i tregojnë mjaft qartë edhe grillat e dritares të cilat janë të ulura, edhe pse banesa duket ndërtim i viteve të fundit. Ne po shohim edhe një vilë tjetër trekatshe dhe do provojmë tek citofoni nëse na del njëri. Edhe këtu, sikur se duket, kjo vilë nuk është e banuar. Shohim grillat të mbyllura. Jo larg kësaj vile, përballë është tjetër banesë, e cila duket që është ndërtuar këto vitet e fundit, do provojmë të trokasim edhe këtu. Edhe këtu, sikur se shihet, dera është e mbyllur dhe grillat e dritareve janë të ulura. Çka do të thotë se as këtu nuk ka banor. Banesat janë ndërtime të viteve të fundit, por nuk ka banor në to. Ora shënon 4:05 minuta e mbasdites. Rruga, sikur se shihet, është bosh. Nuk ka as këmbësor, as makina në fshatin Vorozen. Një fshat që dikur ka qenë i banuar prej afërsisht 4000 banorësh. Vazhdojmë do të trokasim tek banesa tjetër. Këtu nuk ka nevojë të trokasim pasi shtëpia është e gjitha me grila të mbyllura. Që nuk ka banor, kjo tregohet edhe nga bari që ka mbuluar pllakat e oborit. Në këtë lagje të Vorozenit, ku ne jemi vendosur, po shohim vetëm ndërtesa të reja, pra të ndërtuara vitet e fundit. Por, ato janë bosh të pabanuara. Një tjetër banese ndërtuar viteve të fundit dhe nuk ka banor, është edhe kjo vila këtu. Sikur se shihet, kati i dytë është i papërfunduar, ndërsa kati i parë është i përfunduar, por është i pabanuar. Këtë gjë na i tregojnë grillat e dritareve. Grillat edhe kyçi që i është vënë kësaj banese. Këtu, njërzit një në Itali, moj, se s'ka punë këtu. Ka, ja, ku do ushe anë onë, ku da ha, ku da pi, që fi një, ka halë në vetë, ku da ha, ku da pi, mërë papë. S'ka të rinë këtu, ku janë? Që tri, unë im shatë një që jim pa pension, du t'ha, dhe punoj se da ha, ku da vej. Kjo është pia jote? Kjo është pia Brazilit. Vlaj, ku është? Ha, ka shku, me gremë si dio tjertë. Ku, në që vëndë? Në Itali. Po gjithë këto ndërtesa të reja janë bërë. I ka bërë emigrimi e bra, kush i ka bërë? I ka bërë emigrimi, po njerëzit ku janë që nuk porin? Greqinë, Italinë. Ne po shohim banesa të tjera, kështu që do tentojmë të trokasim mbase këtu gjejmë banor. Një tjetër banes e cila nuk është nevoja të trokas pasi e shoh me sy të lirë që dritaret janë me
grila të mbyllura është edhe kjo. E ndërtuar vitet e fundit por bosh. Një banes tjetër të praktisur e cila është një vil trekatshe, duke që është bosh edhe këtë tregojnë më së miri grilat e dritareve të mbyllura përveç se portës e cila duke që është e mbyllur. Këtu jemi vendosur në lagjen e shehajve të fshatit Vorozen. Edhe në kraun tim të majt, shohim grila të mbyllura. Vila është dykatshe, kati i dytë i pa mbaruar, ndërsa në katin e parë shohim grilat e dritares të mbyllura. Këtu po shohim një tjetër banes, e cila është e ndërtuar e re. Vazhdojmë ecim pak më poshtë. Edhe vila që shohim, duket që është e mbyllur. Po shohim vetëm banesat e reja po bosh? Po, vetëm unë jam këtu, ja. Vetëm ju jeni? Vetëm, ka tjetër, ku ne kene gjithë. Tani, për efekt kohë, nuk do të vazhdojmë më me pamje dhe me argumentat e tjera, por nesër do të merremi sërish me këtë gjë dhe shumë hollësishëm. Gjatë gjithë sa jave, kryefjala jonë, kryefjala e këtij emisioni do të jetë shpopullim dhe platforma në shpopullim. Ore, me të drejtë ju do të pyesni, kush po e shpopullon këtë vend? Kush po i bën këto platforma shpopullimin? Ty a shpjegoj unë, janë dy. E para është platforma e Serbit, Vaso Çubrilović. Platformë e detajuar për shpopullimin, për të bimin e shqiptarve nga trojet e tyre. Dhe e dyta është platforma më moderne. Ajo e ka emrin Rilindje. Si që pam edhe në emisionin e sotëm, ju e pa që shumë fshatra janë zbrazur, për mos të thënë që janë bosh ose maksimumi me 9 banor. Tani, do të vi ky? Kush ky do thënë ju? Oligarku pra. Do shkoj atje në fshatë dhe do i thotë, shiko, e shef këtë tokën tënde këtu? Të gjithën sa e ke, do të ta blej unë me 1 euro metri katror. Si do ta i me 1 euro? E do me 1 euro apo me gjysëm? Le që qa them edhe unë, aty s'ka banor fare, a i e merë për 7 pa qefi. Kështu bëhet shpopullimi në përmjet platformës së dytë moderne, Rilindjes. Pra, do me thënë, për të shpjeguar më thjesht, falimentim, zhvlerësimi pronos, rrjedhimisht pastaj edhe shpopullime. Dhe gjitha kjo për të bler më lirë nga këto oligarkët që thot Deli. Me detaje më të hollësishme, ne do të takojmë nesër mbrëma sërish këtu tek Xhadat. Ky ishte emisioni edhe për sonte. Ne ju lëm takim sërish nesër. Natën. Natën.